treguar edhe me foto, edhe me video, se bëhet fjalë për persona të armatosur, të maskuar, pa kartë identiteti, pa mjet identifikimi, pra, me makina private, të cilët kanë marrë pjesë në atë që është konsideruar nga Partia e Lirisë si një aksion për rëmbim terrorist të një politikani si që është Ilir Meta. Ndërkohë, unë doja t'ju informoja se seanca për zotin Meta zhvillohet nesër në orën 9:30. Linja do të kaloj me njerë në këto momente të zoti Hoxha, i cili besoja ka ndjekur edhe dje dhe sot pretendimin e Partisë së Lirisë, po ka parë edhe pamjet që janë kudo, janë të njëtë atë pamje në fakt të cilat janë fiksuar nga kalimtar të rastit, dëshmitar të rastit okular, që i kanë përcjell në për media dhe ne i kemi transmituar për publikun. Pra dhe pamjet që u transmituan tani nga Partia e Lirisë ishin të njëjtat pamje, thjesht ishte bërë një përshkrim i asaj që kishte ndodhur dhe ishte dhe një emër personave që kishin marrë pjesë në aksionin e arrestimit të zotit Meta. Për ju, zoti Hoxha, ishte e liqme gjithçka kemi parë apo jo? Pra, edhe policia nuk ka një provë që të vërtetoj se zoti Meta i ka kundërshtuar forcat e policisë dhe ata u detyruan ta të rishnin me forcat nga makina, si kundër nuk ka dhe një provë nga ana e Partisë së Lirisë, përveç prononcimit të vetëdrejtuesit të makinës që është gjithashtu funksionari lart i kësaj partie zotit Peca, që pohon se në fakt ata nuk kanë reaguar keq, por se zotin Meta e kanë tërhequr zvarr. Ju si mendoni? Atëherë, duke u shprehur vetëm se e përket pjesës ose veprimeve që kryen te policia e shtetit në raport me ekzekutimin e një vendimi gjyqësor, i urdhëruar nga prokuroria e posaçme të fakt, pra në ekzekutimin gjykate, është ndër punët apo më rutinë dhe më të lehta që policia e shtetit, ekzekutimi i vendimit gjykatës, sepse policia e shtetit nuk ka tagën që dalë jashtë apo t'i depretoj, apo të kryjë veprime tjera që janë jashtë t'i vendimit gjykate. Vendimit gjykatës të thjesht ndalimi e shtetasit, në rastin konkret ishtë president, ishtë kryeminist e tjera më radhë. Pra që në këtë moment, drejtuesit e policisë shtetit janë të njohur qartësisht me subjektin, me veprimet që e ka kryer me organin procedues, pra qitin e tij ta herë, pra kërkuat të gjitha mundësi që të sigurojnë që ne sot mos diskutonim nëse veprimet e policisë kanë qenë të lishme apo të palishme. Në opinionin tim, në binjen time dhe në përvojën time, policia e shtetit ka gabuar rënd. Ata oficerë policie dhe ai drejtues policie që ka bërë të ekzekutim, për mua, dhe që nuk gjej fjalë që ta justifikoj veprimet e tyre. Sinqerisht nuk gjej fjalë pasi do kishin bërë çdo veprim tjetër, do ishte shumë normal përveç se këtij. Në këtë rast policia mund të veprojë vetëm në rastet e trafikut kur veprojnë flagrancë, trafikut ndërkombëtar të drogës, për të arrestuar persona me rrezikshmëri të lartë shoqërore, edhe persona të cilët nga momenti në moment mund kryejnë vepër për ndalim, një vepër penale apo akt terrorist. E kuptoj. Ju zoti Hoxha, ju jeni me eksperiencë në policinë e shtetit. Sipas mendimit tuaj, ku duhet ishte kryer arrestimi Ilir Metës? Personalisht un kam drejtuar, kam urdhëruar, kam ekzekutuar vetë disa vendime, me dhjetra, me qindra vendime gjykate gjatë kësaj arrestimi, në çdo vend tjetër përveç atij vendi, me çdo forcë tjetër policie, por me simbole të qarta të identifikuar dhe mundësisht dhe me uniform. Nuk ishin se të fsheshin pas kapuçëve, pas maskave. Nuk ka nevojë oficeri policisë që zbaton ligjin, zbato vendimin e gjykatës dhe aq më tepër Ilir Meta e njeh shumë mirë procedurën, si sikundër çdo njerëz dhe nuk ka nevojë që të ketë njohuri të thelluar juridike, që në fund ditës oficeri policisë thjesht po zbaton një vendim gjykate. Dhe tjetra, përdorimi i forcës aty është përveç se jo proporcionale, por është edhe i panevojshëm. Ndaj, a i nuk po të rejtë zvarë thjesht Ilir Metën, po të rejtë zvarë ish presidentin, ish kryeministrin, ish ministrin, pra një funksionar dhe po... Êshtë e panevojshme edhe kur ka rezistencë nga pala tjetër, se Ministria e Punëve të Brendshme kreu i tij dikasteri, po oj që ka patur rezistencë, pra Meta ka kundërshtuar kërkesën e forcave të policisë për ta marrë me vete. Kundërshtimi është me fjalë, dhe në dhe kur hartojnë për që të balë oficiri politikë që bënë ekzekutimin, është rrethanë në duse në rrasa e nuk ka bashkëpunuar dhe nuk është bindur,
ka detyrim ligjor që t'ia përsërisë thirrën, ka detyrim ligjor që ta paralajmërojë që ndaj tij bëhet të qëndrojë i detyrueshëm dhe pasi ta pilë gjitha këto rrugë, ai mund të bënte një shoqërim të tillë. Po sa ne dimë ne po flasim pa. Zoti Mortiri thot ku e dimë ne që nuk ka ndodhur diçka e tillë. Ne nuk po thonë më, po ti flet. Un po shikoj veprimin e tyre dhe më pse si janë organizuar. Un nuk shoh aty punoj politikë. Një moment zoti Hoxha. Po, po. Unë nuk e kam marrë tu për të bërë debat me zotrin, po mënyra e konceptit mua më prek pak. E para njëherë që ne e përdorim të prezumimin thjesht vetëm për slogan. Qofse themi prezumimi pavajësisë është nga fillimi deri në fund. Pra nuk mund të themi që o, më thënë, fitore madhe se korrupsion, ti akoma s'e ke vërtetuar njëherë. Kështu që ajo nuk duhet zëvë vend fare. Të lutem. Të lutem, unë nuk kam marrë për të debat. Nuk thashë Ilir Meta ka vjedhur. A mund ta mbaroj vetëm? Pra, nuk është. Pra, është akoma ti, qofse përdor fjalën prezumim, shkoj deri në fund logjikës dhe mos arrit ta përdorësh të në një debat. Jo ti vetëm, po të tjerë, çfarë si ka. Unë them, unë kam qenë edhe vetë ushtarak, shkolla ime e parë është ushtarake. Pra, plani operacional për të bërë një veprim bëhet që përpara. Pra, si do të veprohet me personalitetet larta? Duam, s'duam, ne ka qenë personalitet i lartë. Dhe me aprovimin dhe miratimin dhe vetë të partisë që është majorancë. Po mirë, çfarë, më bëni pyetje unë, çfarë? Po ti mos debato me mua aty. Po jo, pse? Mos kam marrë debato me ty këtu. Nuk e kam për ty. Pra, kjo është plan, mos ndryke kjo, plan operacional, mënyrën se si do të ndalohet. Ti s'ka të debatosh me mua, po sapo fal për ta mbaroj lutem. Sapo më kundërshtove mua dhe po unë kundërshtoj ti, thua s'ka marrë debato me ty. Ikun mbaroj puna me ty. Unë po them, të lutem, e fillon ti dhe mbaron ti debatin. Po mirë, jo ta mbaroj unë tash. Të lutem. Ti mund ta mbarosh, po. Pra, plani operacional që se si mund të veprohet për të ndaluar në këto raste. Duke ditur dhe natyrën historikun e personit që s'është asnjëherë ka refuzuar të paraqitet organit drejtësisë, fare mirë mund të them, unë jam specialist i fushës, zoti Hoxha është sigurisht, mund të thuash një telefonat, siç është bërë raste të tjera, që paraqitur në filan në komisariat për të komunikuar akuzën. Kjo është e parë. E dyta është çështja mënyra e ndalimit dhe mënyra ti në qofë i shko me 10-a, 15-a, nuk e di sa kanë qenë aty. Pra ti e paragjykon çështjen. Pse e paragjykon? Po e paragjykon për arsye se tregon një fort, tregon një mënyrë. Mënyrë dhe primi është gjykata që vendos, është apo jo Ilir Meta dhe kushdo tjetër i pafajshëm. Po pra, ose i fajshëm. Pra, mënyra se si e çon ti e ke trajtuar si fajtor. Mënyra, unë kam hequr vetë kuriz. Mënyrën dhe më ajo si thua shkelje digniteti është kur të thuat që ti ke rezistuar, kur njeriu në mënyrë vetëmbrojtëse nuk e keni provuar, unë kam provuar, ka një vit që kam provuar të njëjtën gjë, të njëjtën mënyrë, nga trajtimi nga një policie e huaj, e të pak ishte e huaj, unë pa bërë absolutisht asgjë. Dhe më fyesja ishte që më drejtori ka marrë falje institucionale nga gjithë, që kur ti të vend, ti je ti fajtori. Në moment që ti reagon, unë po të them të fjalë të sinqerta, ti reagon për vetë mbrojtje. Me gjithë nuk do ndalën këtu. Pra mënyra është mënyrë për të bërë show. Kjo është e pa diskutushme dhe nuk është banalitet të ndalësh në të çështje, për arsye se kjo paragjykon dhe mënyrën më poshtë. E dyta që themi prova. Ne s'kemi arritur akoma. Atë mos ta dëm, ai bëhet edhe rrieshi që ishte aty ke ajo deklarata që ishte ajo mënyra e ndalimit, përsëmëzohesh i pafajshëm. Atë respektoje këtë nga fillimi deri në fund. Qo mënyra e ndalimit, qo më tjerë. Dhe provat sa për dieni. Unë mendoj që nuk ka lidhje mënyra e ndalimit me prezumimin e pafajësisë, profesor, sepse po jo, ka lidhje për normal. Është gjykata që vendos. Po zbato në mënyrë. Policia zbaton urdhrin e SPAK, SPAK kërkon të arrestohet një politikan. Dhe një, unë nuk po diskutoj atë policin aty. Unë po diskutoj mënyrën gjithë planifikimin. Dhe e fundit fare, ku flasim për frikën, trombi frikën. Çfarë frikë trombi? Ku nga viti 2013, po them unë, ne jemi përkeqësuar në indeksin sapo e përmendët, ose jo vetëm ju po publikun. Ne jemi përkeqësuar në indeksin e korrupsionit. Pra këtu nuk është se frika po poshtë korrupsionit. Përkundrazi, ne po jemi me indekset më të përkeqësuara për korrupsionin. Kemi 11 vite që neve jemi vendi akoma më shumë i korruptuar. Dhe kjo nuk ka absolutisht frikën. E çfarë po ndodh këtu? E kuptoj. Ti jap një moment fjalën Arditit, sepse nuk ja kam dhënë gjatë gjithë kohës. Ardit,
Na ke dëgjuar gjatë gjithë kohës në diskutim, besoj dëgjove edhe deklarimin e fundit nga Partia e Lirisë, ç'mendim ke?